Prokuroria ka vetëm një muaj kohë për të dërguar provat e reja për akuzat e ngritura nda ish ministri të brëndshëm Sajmir Tahiri. Nëse kjo nuk ndodhë brënda këtia fati kohor, atëherë kjo qështi e cilësuar si një ndër më të bujshme do të pushohet. Pas seancës që zgjati afro 2 orë, Sajmir Tahiri tha se gjykata vendosi në favor të ti. Gjykata pranoi ankesën time dhe deri në 10 mars. Unë them kemi kohë mjaftueshëm edhe për prokurorin që të mbyllë hetimet, edhe për mua që të shkoj drejtës time deri në fund ashtu siç e kam thënë. Nuk e shoh si loj golash, unë e shoh si mundësinë time për të marrë drejtsinë që më takon. Tahiri edhe pas seancës së sotme lëshoi akuzat të ashpra në drejtim të prokurorisë. Për një vit e ca kam pritur pa folur që drejtësia të flasë. Me të gjithë zvarritjet, me të gjithë justifikimet dhe me të gjithë akuzat politike për të cilat s'po merrem. I pyetur nëse do ta shohim sërish në politikë, ish ministri i brendshëm u shpreh. Ka kohë për të gjitha. Ndërsa Tahiri ndodhej në sallën e gjyqit, mbështetës së tij e pritën që në mëngjes përpara gjykatës. Madje disa prej tyre kishin veshur edhe bluza ku ishte stampuar fotoja ish ministrit. Ndërkaq, gjykata ka shtyrë për në datën 14 shkurt vendimin në lidhje me ankimimin e ish drejtorit të policisë së Vlorës Jael Çela për zgjatjen e hetimeve ndaj tij. Ai akuzohet si pjesë e grupit të strukturuar kriminal që do të merrej me trafikim të lëndëve narkotike në bashkëpunim me grupin Habilaj.